Heqja e imunitetit të gjyqtarëve ka qenë temë tërheqës së rrumbullakut organizuar nga Lëvizja Shqipëria Re dhe Alternativa Civile. Përfaqësuesi Lëvizjes Shqipëria Re në mbështetje të kufizimit të imunitetit për njerëzit e drejtësisë shpreh se ata duhet të jenë të verifikueshëm. Ne na duhet sistemi i drejtësisë i verifikueshëm prej publikut. Ne deri tani nuk kemi asnjë lloj mekanizmi që ta bëjmë të verifikueshëm dhe ta bëjmë transparent sistemin e drejtësisë. Punën e gjyqtarëve, punën e jo vetëm gjykatëve, që të administratat gjykatëve, të ekspertët, edhe të sekretarët edhe të kancelarët, të prokurorët, të policia gjyqësore, sepse sistemi i drejtësisë ne mendojmë vetëm gjykatët edhe gjykatësi, po është një rrjet zinxhir që ka lidhje edhe me pushtetin ekzekutiv apo me policinë. Kemi në dispozicion vullnetin e popullit për të hequr imunitetin dhe publiku e don një orë më përpara për të hequr imunitetin. Edhe për komunitetin e gjyqtarëve, shkoha për kufizim të imunitetit të tyre. Por sipas kryetarit të Unionit të Gjyqtarëve Ervin Metalla, duhen ruajtur gjithashtu ekuilibrat mes pushtetit gjyqësor dhe atij ekzekutiv. Dhe ne gjyqtarët absolutisht jemi dakord që të shikohet me kujdes dhe të analizohet çështja e imunitetit tonë gjyqtarëve. Në mënyrë që të gjetni ekuilibër ndërmjet nevojës për pavarësi nga njëra anë dhe luksës kundër korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës. Qëndrimi i misionit të Bashkimit Evropian ishte për kufizimin e imuniteteve të gjyqtarëve për çështjet që janë plagë të shoqërisë, që janë korrupsioni dhe shpërdorimi i detyrës. Dhe këtu unë mendoj që absolutisht ka vend të diskutojmë me kujdes të gjejmë një ekuilibër për kufizimin e imunitetit të gjyqtarëve për çështjet e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës. Ndërsa Sajmir Vishaj, kryetari i Sindikatës së Avokatëve, thosë se imuniteti i gjyqtarëve është i ndryshëm nga i politikanëve. Në emër të Shoqatës së Avokatëve Penalistë, jemi pro heqjes së imunitetit. Imuniteti i gjyqtarit nuk është privileg, por është një garanci kushtetuese dhe procedurale që ligji e mbart atë ndaj sulmeve politike të pushtetit ekzekutiv dhe legislativ. Imuniteti i deputetëve është i ndryshëm nga imuniteti që është gjyqësor. Imuniteti i gjykatës prodhon pavarësi, jep mendim në emër të ligjit dhe nuk është i varur nga kryetarët e partive ose ndonjë force politike. Tërheqësia u mbajt në kuadër të nismës së ambasadës amerikane vepro tani dhe shtroi për debat një nga tezat më të ndjeshme që ka të bëjë me imunitetin e gjykatësve dhe prokurorëve. Nevoja e heqjes së imunitetit është diskutuar nga majoranca aktuale që në vitin 2005 e ka vijuar të jetë prioritet i saj deri tani.